A ndodh ndonjëherë që të ketë grindje që nisin nga hiçi? E po, mos mendoni se është thjesht një ditë e keqe. Këto janë shenja në fakt, shenja që tregojnë se shtëpia po kërkon mbrojtje shpirtërore. Dhe zgjidhja interesante është se është shumë e thjeshtë se sa mund ta mendojmë, por fuqia e saj është e jashtëzakonshme. Bëhet fjalë për isti'adha, një lutje e shkurtër, por e drejtë për drejtë, që kërkon mbrojtje hyjnore nga çdo gjë e keqe. Provojeni ta imagjinoni pak, me vetëm disa fjalë që dalin nga zemra, një mburojë e padukshme ngrihet rreth shtëpisë. Nuk është thjesht një frazë që e themi me gojë, jo, është një deklaratë e fuqishme, është si të thuash që banorët e kësaj shtëpie nuk janë vetëm. Çdo lloj trazimi largohet, dhe në vend të tij vjen një qetësi që e ndjen në çdo cep të shtëpisë. Ato debatet e kota thjesht shuhen, dhe diçka tjetër e bukur, edhe puna, edhe risku bekohet, sepse kur largohen shpërqendrimet, fokusi kthehet aty ku duhet. Sepse në fund të ditës, një shtëpi ku nuk përmendet Zoti është si një trup pa shpirt, e ne nuk duam që shtëpitë tona të jenë thjesht mure të ftohta, apo jo? Duam që të jenë vende të gjalla, të mbushura me dritë, me paqe. E kjo mund të fillojë që sot, pikërisht me këtë lutje kaq të thjeshtë, por kaq të fuqishme.